150 familje shqiptare dhe të huaja janë në listën e pritjeve për birësimin e 60 fëmive të cilët presin të bashkohen. Por për të prindëruar, një fëmi këto qifte kalojnë në disa fazat testimesh dhe trajnimesh nga komuniteti shqiptari birësimit. Ndaj edhe për e tyre është një procedur e kujdeshme. Ata duhet të jenë të përgatitur nga nga psikologike, sociale dhe ekonomike. Në fakt, ligji favorizon më tepër qiftet shqiptare, por procedurat për adoptim janë të njëta edhe për ndërkomtarët. Shpesh herë, familjet e interesuara shpenzojnë kohë dhe para dheri sa të realizohet dëshira e tyre për të pasur një fëmi. Për këtë, zvëndës Ministri Drejtsis ka kërkuar nga gjukatat të thjeshtojnë të procedura që shpesh janë artificiale. Duke uh, i shtyrë seansat vazhdimisht, qoftë të të etimit administrativ, qoftë të të etimit gjyqësor, uh, edhe prindit birsus në raset edhe ata kur janë të huaj, uh, duke parë që shteti, organizmat e ti, pushtetet funksionojnë me vështirësi, kryojnë ato pa kënajsi të cilat shkojnë edhe në dëmë pikërisht të asaj që është finale, bjërësimit dhe ndinës fëmive dhe praktisu. Një prej arsyeve pëse zvaritin vendimet për prindrit birsues janë doset e shumëta të gjyqtarve. Në këtë rast, ambasadori Amerikan Aleksandr Arvizu i ka bërë apel vetë në dërgjegjës të gjyqtarve të cilët duhet të caktojnë prioritete pra të dosje ku protagonisti është një fëmi që ka nevoj për përkujdesje. That's, that's Dua të drejtojmë gjyqtarve, ju vërtet keni një pun delikate pas vendimet që ju merë në ndikojnë e jetën e vetë foshnjave, por ajo që e bënë kaq të rejse dhe kaq të vështirë, birsimin është elementi njerëzor. Por kujdesi për këta fëmi nga ana institucioneve nuk mbaron këtu. Për një periud 2 vjeqare, përftojnë raporte pas birësuese për ecorin e këti birësimi, për kushtet konkrete se si funksionon, qëfar është bërë, qëfar dhe edukimi ka fëmija, në qëfar faze është fëmija. Gjatë vitit kaluar janë adoptuar 27 fëmi, nga të cilët 30 kanë shkuar në familjet shqiptare dhe 17 në ato ndërkomtare, ndërsa në 3 mjurën e partë të këtë viti, numëri i birësimeve ka shkuar në 18.